Dhe ja ku jemi mirë se erdhët, është pjesa e fundit e vilës për ditën e sotme. E kam prezantuar temën për gjatë gjithë emisionit, sepse do t'i kushtojmë një vëmendje të veçantë, një mënyrë të veçantë të jetuarit, dhe mënyrë të ushqyerit, sepse shumë e rëndësishme në fakt të kemi një kujdes maksimal për produktet që zgjedhim të konsumojmë. Ka persona të cilët nuk e kuptojnë tryezën pa mish, nuk e kuptojnë një vakt pa mish në ditë dhe ka persona të tjerë të cilët janë larguar tërësisht produkteve të mishit, sikundër ka edhe persona të cilët jetojnë tërësisht si vegan, pra as produktet e mishit dhe as produktet e tjera, le të themi që lidhen për produkte shtazore, bulmetin për shembull. Është një mënyrë e re e jetesës. Se si ka ndikuar, se sa e vështirë është të kesh këtë stil jetese këtu në Shqipëri dhe sa e njohim, le të themi termin vegan, mund të tingëlloj si një term i zakonshëm, por çfarë ka në përmbajtje të vet? Dhe vegetarizmi, çfarë është dhe si e dallojmë mes njëri tjetrit? Kam dy persona të ftuar, njëri është vegan, tjetri është vegetarian. Jam me Endri Hadira, ai është me profesion mjek veteriner, por që prej gati 10 vjetësh është vegan. Përshëndetje, jam mirë se vjen në Vila 24. Jam gjithashtu me Arbër Çepani në një bisedë të fundit kuptuam dhe mësuam që ishe vegetarian. Ndaj dhe do dorim të ndanim eksperiencë së bashku, mirë se vjen. Mirë se u gjeta, shumë mirë për këtë temë. Dy personazhe mjaftojnë për të kuptuar dhe për të bërë diferencën se si ka lidhur, le të themi, ose si e keni përqafuar këtë stil jetese, mund të quhet stil jetese dhe çfarë është ti jesh vegan, Endri? Është një koncept shumë i madh, nuk është diçka e re. Prej vitesh në bot aplikohet ose le të themi ka njerëz që janë vegan apo vegetarian, pra ndjekin një dietë me bazë bimore. Në Shqipëri është relativisht e re. Pra ju e keni marrë nga jashtë eksperiencë. Po, patjetër. Nuk ka informacion. Dhe mbi të gjitha duke u konsultuar me informacionin. Pra jo thjesht menduam që hajde të bëhemi apo hajde të mos e përdorim mishin, por duke u konsultuar me informacionin, duke e lexuar, duke kontaktuar me njerëz që kishin aplikuar më parë këtë gjë, gradualisht filluam që ta aplikojmë. Mua më ka ndodhur në fakt në vitin 2007 që të filloj të ndjek një dietë me bazë bimore, pra vegetariane, dhe nëpërmjet disa miqve holandez. E kuptoj. Më pas, gradualisht, duke lexuar, duke parë, duke le të themi rënë në kontakt edhe me njerëz që aplikonin, u konvertova në vegan. Pra fillimisht ka nisur si mënyrë vegetariane. Pra shkallë pas shkallë në mënyrë që edhe unë të krijoja një ide të qëndrueshme në kokën time se për çfarë po bëja. Ka patur vështirësi ose është përshtatur organizmi me këtë mënyrë të jetuari? Në lidhje me organizmin nuk ka patur ndonjë vështirësi, përkundrazi, gjithmonë duke u përshtatur me një dietë sa më rigoroze, jam ndier dhe më mirë. Flas personalisht. Pra në qoftë se dikur kisha vështirësi, po themi, në ecje, lodhesha më shpejt, apo për të bërë një punë nuk kisha përqendrim, tashmë ndihem më i lehtësuar. Jo se fiton energji, duke marrë një dietë tillë, por trupi është më i lirshëm, ka më pak toksina, më pak radikale të lira, pra që në një farë kuptimi e frenojnë fiziologjinë e njerëzit, dhe në këtë mënyrë trupi ndihet më i lehtëshëm për të shpalosur gjithë potencialin që ka. Ama në këto 10 vjet nuk je ndier asnjëri ngacmuar ndaj një recete që s'ka lidhje me veganizmin? Je i sigurt që në supermarket produkti që ke bler nuk ka produkte mbetje, le të themi? Është e njëjta gjë sikur të themi që nëse shkojmë në një dyqan kupucësh, ne nuk na lind nevojë ose dëshirë për ta ngrënë atë këpucën. Do më thënë, dihet që unë nuk e preferim atë gjë dhe jam larë gësaj. Dhe kjo, do më thënë, është rrugëtimi paka shumë. Gjithë kësa eksperiencë. Ose eksperiencës time. Për Arbërin, kishe 2 vite e gjysëm si vegetarian. 2 vite e gjysëm si vegetarian. E imja ka qenë një lloj eksperiencë më graduale, më nga daltë. Dhe kam përshtyrën, kur vjen në këtë lloj mënyrë naturale, nuk kam kthim mbrapa. Nuk është një nga ato gjëra që ti vendos sot të bëhem vegetarian dhe pasaj mas një javë kthehem prapë mendje. Po si ka qenë vendimi i parë? Pse vendose të ndryshoje kryesisht? Për qenë i sinqert, kam qenë goxha mish ngrënës. Si një pjesë e mirë e shqiptarëve, kam përshtyrën kulturës shqiptare.
Trauma ime parë në Thonjza ka pas qenë kur shkova isha 17 vjeç edhe isha tek festa e Baba Tomorrit, që bëhet në malin e Tomorrit Skrapar. Aty ishte, domethënë, ishte një lloj riti që ti do të merrej këtë qingjin vet, do ta çoje tek kasapi, aty kishin bërë kanalizime për rrjedhën e gjakut, domethënë, shikoje gjithë këto ti do ta merrej vet, ta mbaje ndërkohë që e thernin, të bënin ballin me gjak, duhet hajësh pretkën e gjallë. Dhe unë aty, domethënë, kultura është ti kur jeton në një kulturë që një gjë bëhet në mënyrë të rëndomt, ti nuk është se e pyet shumë veten, a është e drejtë apo është e gabuar. Ti thjesht e bën sepse kështu e kanë bërë ata që kanë qenë para te. Dhe nuk është se i bën shumë pyetje vetes. Në momentin e parë që isha atje, domethënë, aty kuptova një që më zinte gjaku. Dhe aty ishte trauma ime e parë, le të themi, në Thonjza, që fillova kuptova, thash me vete, a është normale gjithë kjo që po ndodh, a është etike gjithë kjo që po ndodh. Aty ishte tamam skena apokalipsi, në gjojë. Ka mund të jetë ky moment që të kaqë në vegetarianë me njëra tjetrën. Jo, ajo ishte një lloj dy luftimi me konsciencën time, mendjen time. Aty ishte godita e parë që unë filloja të mendoja ndryshe. Një tjetër pasaj, një tjetër diçka episod që më ndryshoi akoma dhe më shumë, ishte kur mora një kafshë shtëpiake në shtëpi, mora qen labrador kodin, që sot e kemi si njëri të familjes, domethënë si pjesëtar i familjes. Çdo ditë që kaloja me atë, kuptoja që kafsha ka një soj ndjesi ashtu si një soj emocion ashtu si dhe njeriu. Dhe sa më shumë e njihnja, aq më shumë e doja, aq më shumë respektoja, dhe aq më shumë hyja në botën e tyre. Dhe e treta, po jo për nga rëndësia, kam përshtymin biles kjo e treta është dhe më rëndësishmja, sa më shumë lexoja për dietën vegetariane dhe vegane dhe për ushqimin me bazë bimore. Pra informacionet janë marrë në rrjetet e ndryshme në internet, sepse në internet nuk ka me libra të ndryshëm, ka edhe disa libra këtu, domethënë jo ajsa, po kisha fatin që jetoja edhe në Itali një pjesë të madhe dhe merrja shumë literaturë merrja nga Italia. Sa më shumë lexoja për këtë lloj diete, aq më shumë kuptoja që ishte dieta më e shëndetshme që njeriu mund të konsumojë. Si e ndjer në këto 2 vite e gjysmë si vegetarian dhe çfarë ndryshimi në dukje, qoftë edhe për mirë ndjesitë që ke para 2 vite e gjysmë dhe tani? Për mua, unë e them me bindje të plotë, është një nga zgjidhjet më të mira që mund të kemi bërë në jetë. Jo vetëm për aspektin etik, por megjithatë për aspektin shëndetësor. Domethënë, ndihesh komplet i ripërtërir. Un kam pasur kam një fat që unë e pëlqej shumë kuzhinën, e adhuroj të gatuarin. Dhe biles kur hoqja mishin mendova si do ta përshtatë. Si do ta përshtatë. Disa gjellë të cilat nuk janë të shishme pa mish. Jo, njeriu kur ha mish mendon se çdo gjë është në lidhje me mishin, është mishi pastaj vjen gjithë kontornot. Në momentin që kam blen mishin, më them që pasioni im për kuzhinën është katërfishuar, për shkak sepse kur ti lë mishin, fillon dhe studion ca recita të tjera që deri dia se çojnë nëpër mend që mund t'i gatuaje. Fillon edhe studion mbi disa lloj gatimesh, produktesh përbërësi që deri dia ti pas se çojnë nëpër mend që mund t'i provoje. Po që edhe ekzistonin ndoshta. Ekzistonin, po, ekzistonin edhe në Shqipëri. Kemi fatin sot që janë hapur ka edhe 2-3 dyqane që janë hapur me gjëra bio, me superfood le të themi. Dhe ka filluar një ndërgjegjësim dhe është edhe më kollajt në Shqipëri. Dhe mund të them në këtë lloj distance që pasioni im për kuzhinën është shtuar. Në të njëjtën kohë ndjej një rritje cilësie të shëndetit shumë më të madhe nga ç'isha përpara. Thash ti jo vetëm bëhesh vegetarian ose vegan, por fillon të ke një qasje tjetër ndaj ushqimit që është tash sa më shumë gjëra të shëndetshme. Në momentin e parë që ti heq mishin, fillon dhe pasaj mendon e si te qesh vajnë, si te qesh produktet... Të gjitha, me gjitha të unë kam pasur dy faza, njërë fazën e parë që hoqa mishin, fazën e dytë pasaj hoqa dhe do mundohesha të konsumoja sa më pak produktet e rafinuar, për shumë, si kripa e rafinuar, sot përdojrë në kripi malaje, si mjeldin e rafinuar të bartë, përdojrë në mjeldin integral, sheqerin e hoqa që konsumoja goxha, dhe pata do të thonë një rënje peshe graduale të shëndetshme nga 98 kg tani kam rënë gati 20 kg. Pra është dieta më e mirë besoj. Tash më vështirë se sa ti je vegan, vegetarizmi? Jo.
Absolutisht. Në qësën... Vegani, të jesh me vegan, është me vështirë se sa të jesh vegetarian? Dhe pra sepse relative, je komplet... Përgjigjet janë relative, nuk ka përgjigje që mund thuash kjo është kështu. Okej, ka kaluar 10 vjet gati, po për ata që janë në fillim, do shta e kanë pak më monotone. Në radh parë, jërë vështirësia që ndronë të njeriu. Do më thënë, të ai person që aplikon. Pastaj është dhe ato që ofrohen në treg. Për shumë, për gjetur produktet që ti të mbash këtë lloj linje, nuk është, le themi, gjëja më natyrale që ndodh kur del në treg. Duhet të kërkosh, si thotë dhe Arbi, duhet të katërfishosh kërkesat e tua. Është e vështirë, për një Shqipëri po flasim, për produktet që kemi ne si pozicion gjeografik, por edhe si treg. I kemi të gjitha, le themi, bazat ushqimore, mënyrë që i vetëm të mbajmë këtë stil jetese, por të marrim edhe vlerat. Pa tjetër, bazat, proteina nuk e gjen vetëm te bishë. Përderisa ne dy jemi këtu, do thotë... Jo, të dukeni shumë mirë në fakt. Përgjigja është, po, lidhur me vështirësi, ka. Për shembull, një nga shembujt që mund të sjellim është për shembull produkti i sojës, që përgjithsisht tek ne nuk është se gjendet rëndom. Duhet të kërkosh ose disa produkte të ngjashme, tofu e ku ta dijon. Dhe në krahasuar me vende tjera evropiane, për shembull që kemi më afër, ata e përdorin shumë. Këto dy biles madje janë dhe baza e shumë nën produkteve të tjera, pastaj qumësht, soja apo ku ta dijon. Kjo është një nga vështirësitë më fillestare. Së dyti është pastaj edhe siç thënë vetë ju në fillim është një stil jetese. Domethënë ti do përshtasesh në kuptimin e kësaj, do mundohesh që të zgjedhësh edhe veshjen që mos të ketë përbërje materiale lëkure, po themi apo deri tek veshja, dhe është një stil. Nuk mund të them unë paktën personalisht që unë jam 100% vegan. Duke ditur që diku unë dhe nuk e kam, nuk e di një produkt a më përmban apo jo. Kur e blenë në supermarket pra, që ka... Pra, edhe kjo është një frazë transitore, që diri sa të arrim në atë momenti kur çdo etiket do përcaktoj edhe veshjet. Për produkte është pak më ndryshe, shumë produkte të regojnë dhe kur ka grim, ca përmbajti dhe shtazore. Bulmeti, bulmeti apo këta dion. Ma di jam që ditur dikur me disa bombone që përmbanin dhe grimca të mishit. Tek bombon. Pra duhet të jesh shumë i kujdesshëm, duhet të lexosh etiketa dhe kjo në fakt kuptimi është humbje kohe dhe mund të përkthehet me investim në investim dhe mund të përkthehet dhe me vështirësinë që po pyesni. Në nga vështirësitë. Ne kemi bër dallimi përmes një materiali sepse këto ishin dhe eksperiencat e ju të dyve. Dallimi që ekziston midis të qenit vegan dhe vegetarian, shumë shkurt e ndjekim së bashku, rikthehemi për ta diskutuar më tetë temën. Termi vegan u shpik në vitin 1924 nga Donald Hudson, bashkëthemeluesi shoqatës vegane britanike, njësoj si vegetarianët. Veganët nuk konsumojnë mishin dhe nën produktet e tij, por në mënyrë radikale, ata kanë të ndaluar dhe vezën me bulmetin. Në vitin 1951, veganizmi mori një ngjyrim etik duke argumentuar se njerëzit nuk duhet jetojnë duke shfrytzuar kafshët. Problemi kryesor kur vendos të kthehesh në vegan është humbja e proteinave që gjenden me shumicë tek mishi, veza dhe bulmeti. Proteinat i duhen trupit për të ndërtuar muskujt dhe për të mbrojtur nga sëmundjet, ato janë baza e sistemit ton imunitar. Veganët ndryshe nga vegetarianët humbasin proteinat fisnike që gjenden tek bulmeti dhe vezët. Quhen të tilla, sepse kanë vlerën më të lartë biologjike dhe përmbajnë të gjitha llojet e aminoacideve, përfshirë ato esenciale që trupi nuk i prodhon dot vetë. Nëse jeni vegetarian apo vegan, sot ekziston një literaturë e pasur online që ju njeh me alternativa të shëndetshme për të zëvendësuar proteinat që humbisni kur nuk konsumoni produkte me origjinë shtazore. Dhe ka sigurisht benefite të mira përfitime. Tani po diskutonim që në familjen e secilit prej jush ka le temi ndarje, pjata bëhet më vete, të paktën Endri këtë po thoshte që gatuhet më vete. Pjesa tjetër e familjes nuk është vegane. Për gjysmën e pjesëtarëve të familjes time gatuhet vegetariane ose vegane dhe për gjysmën me mish. Pra bëhen dy tenxhere, se s'mund t'i privojmë njerëzit. Edhe këtë doja ta thoja që pavarësisht se neve ndjekim të lloj stili jetese, ne nuk bëjmë imponim të tjerët që duhet gatuojnë për ne, të tjerë duhet bëhen si ne apo të tjerë. Ne mjafton thjesht për cilëm një informacion, një eksperiencë
dikush e pëlqen, e bën, dikush nuk e pëlqen. Arbër, ti gatuan vetë, kështu. Pastaj që tha ende, ata që më njohin, thotë vetëm unë që përcjell atë imponim, jam kështu mos merrni mirë se i shova nga tavolina. Jo se pyesa ka po. Zakonisht un kam të fatin nga që më pëlqen shumë kuzhina dhe gatuaj vetë pjesën më të madhe. Kështu që dalë të keqes përpara, gatuaj unë i pari, e mbush tavolinën plot, kështu që janë gopur me ato që kam gatuar. S'kam sa hanë më shumë dhe se e mirë. Po unë kam, jam munduar, jo jam munduar, po do shë nga që kam e shumë pasion këtë temë, flasë gjatë gjithë kohës për benefitet e kësaj lloj diete. I ka shkuar ndonjëherë mendje bo çfarë ka ku e kam futur veten në një rreth të tillë që ndonjëherë dhe ore ngacmohemi, shohim një ëmbëlsirë, shkojmë në një restorant, fare pak nuk provoni dot, domethënë e kam fjalën tani po flas për ata që po na ndjekin dhe po pyesin që po si ja bëjnë që mos han fare produkte që kanë bazë shtazore. Produktet e mishit mua seriozisht e them, mua tani më vjen një lloj nakatie dhe po tjetë gatuar, do më thënë... Se është dhe psikologjike pak tani, është dhe psikologjike. Po jo, unë përshon ka pasur rase që i kam pytu, që kanë shqiptar, jo, si gjithë të sopë. Ndërko që thjesht kanë hequr mishin dhe thonë, jo, është pa mish. Dhe i kam pytu, është me mish, jo, është pa mish. E kam grën dhe jam dirë keq kam brapa, sepse nuk ma tret më stomaku. E kuptoj, tani edhe organizmi është përshtatur me të lloj stili dhe nuk kam asnjë lloj dëshire dhe asnjë lloj kënaqësie ta riprovoj edhe mishin. Çfarë do aty pyesja? Është bërë ndonjëherë si monotone, si një ushqim i caktuar? Të paktën për ju, se ju e keni më të vështirë, besoj. Po, dikur edhe mund, në një moment dhe mund të bëhet, se absolutisht, në çfarë lloj diete të mundshme të jetë njeriu, gjithçka mund të bëhet monotone, por le të themi, kur e stacionon veten diku, je aty dhe mundohesh pastaj bën diçka, çfarë mund të bësh me atë hapësirën tënde që të ndryshosh. Me dietologët keni komunikuar ndonjëherë ose keni bërë analiza se si ka ndryshuar le të themi niveli i kolesterolit për shembull? Bides kemi pasur rast edhe në emisionin ngjashëm si kjo që me edhe dietologët vetëm mbështesin këtë lloj dieta. Me dietë, kur e thua, si shpreje, t'inglon pak ndoshta negative, do më dhe kjo njeri po e privon veten nga diçka shumë e mirë. Po në fakt është komplet e kundër ta, sepse ti zjerohesh në më shumë produkte, në një farë kuptimin thënëza për të kompensuar eqen e mishit. Për të marrë proteinat e dura. Po, pikrisht. Dhe... Kuzhina më pak monotone, se ti gjithë kohë studion produkte të reja që do të fusësh për të kompensuar të pjesën e mishit. Kuzhina që ishte e vështirë kjo marja vitaminës B12. Dhe me thënë drejtën, unë edhe kur ullë me mishë të mi, mishë ngrënës, ndonë dhe njëherë që unë ha më shumë se sa ata, ose më sakt, unë ndje më i ngopur, apo pa tjetër, cilësore, dhe do më thënë, edhe në konkurencë, nëse më taj që e më thënëza, unë jam më ngrënës se sa ata që hanë mishë. E se sa të tjere që mund të konsume vetëm një copë mishë edhe me aftohen për një drejtë. Ngopen edhe s'ka në kështë. Shiko, me qënë se përmëndëm dietologët, kemi një material që tregon edhe benefitet, për edhe efektet anësore që dietologët flasin për këtë mënyrë të ushqyeri, edhe vegetarian, edhe vegan. Ndiqeni dhe ju. Një pjesë e dietologëve klinik thonë se t'i jesh vegetarian ka edhe pasoja negative. Ma djetë një datë zëra janë kundër faktit që fëmijët duhet t'jenë vegetarian. Studime të regojnë se t'i jesh vegetarian ka edhe anë pozitive, si fakti që kjo kategori bën më pak sëmundje kardiovaskulare apo tumorale, por kurse si, nuk duhet të thuhet se mishi duhet më njanuar. E vetëm soja mund të llogaritet me vlerat të krahasueshme me ato shtazoret. Nga ana tjetër, psikologët thonë se edukimi i fëmijëve për të mbrojtur në mënyrë të shëndetshme është padyshim i rëndësishëm, por shmangja kryesisht e një ushqimi si mishi mund të gadalsojë mirëritjen edhe përfitimin e proteinave të nevojshme për trupin e tyre. Por të qenit vegetarian ose jo, ka lidhje të drejtë për drejtë edhe me efektet psikologjike të personave, sidomos tek fëmijët. Studimet e fundit tregojnë se si fëmijët e nënave vegetariane, të privuar nga proteinat shtazore, lindin më të vegjël dhe rriten më ngadalë, një efekt që mund të kthehet në problem të vazhdueshëm për jetën e tyre të mëvonshme. Në rast se mjekëve u duhet i kthejnë këta fëmijë me një organizëm normal, atyre u duhet që për 2 vjet të hanë një sasi të kufizuar mishi në ditë që të kthehen në njerëz më energjik dhe aktiv.
Vazhdojmë të diskutojmë në studio për veganizmi dhe vegetarizmi, sepse kam përshtypjen që shumica prej jush nuk e njihni si term, të paktën të jesh vegan. Dhe jemi interesuar te Instituti i Shëndetit Publik, nuk ka një studim për njerëzit vegan apo vegetarian në Shqipëri, nuk ka një numër të caktuar ose një numër që është një përllogaritje. Madje ju mund ta dini vetë se ka shumë vegan rreth jush apo vegetarian, njihni persona të tjerë? Janë shtuar, kam përshtypjen se një lloj kështu rreth vicios. Si i keni njohur, si i keni kontaktuar? Ekziston një pikë ku sa i kemi influencuar për të bërë, sa na kanë influencuar për të bërë, kështu që është një rreth i shumë i njom, le të themi, dhe është në ekspansion të vazhdueshëm. Nuk mund të them se jemi shumë normalisht, por është një lloj trendi që shkon në baraz pesh me të ngrënit shëndetshëm. Domthonë sot njerëzit kërkojnë të hanë sa më shumë shëndetshëm, kanë ikur ato kohat ku ti thjesht mbush stomakun. Njerëzit fillojnë edhe lexojnë për pikërisht për produktin, për vetit që ka produkti. Ka një koncept të gabuar, kanë përshtypjen se do mbaj dietë, do jem vegetarian, ndërkohë që dietologët e kanë në menu mishin. Jo, nuk është se thonë që do mbaj dietë dhe jem vegetarian, por dieta vegetariane vegane, normalisht sipas statistikave botërore, vegetarianët veganët kanë një gjatësi më të madhe se sa mishngrënësit. Po, kishin që kanë mishngrënje më të lartë, për shembull, janë skocezët. Kishin më tepër. Skocezët kanë përqindje më të lartë kancerin në zonën e trashë, për shembull. Donë popullsitë vegetariane përgjithsisht kanë një gjatësi më të gjatë. Kështu që do të thotë që edhe dieta vetvete është një dietë edhe më e shëndetshme. Kështu që po ta lidhim, pastaj edhe këto konceptet e superfoodit të gjitha, 90% superfoodeve janë mbi baza vegane, vegetariane. Edhe në Tiranë ekziston një tillë superfood. Edhe në Tiranë ekziston një tillë. Fatmirësisht këto lloj biznesesh japin një shansë tjetër ndaj ushqimit, mund ta provosh pa që nevoja si puna jonë pak të studiojmë gjitha. Të ti studiojmë gjitha vetë, domethënë këto lloj biznesesh ta bëjnë më të thjesht konvertimin, e themi. Unë do të thosha edhe diçka personale, se vegetarian dhe vegan. Unë jam vegetarian për momentin. Do kisha dëshirë të isha vegan. Dhe për faktin se e kam në mënyrë graduale, kam përshtymin të veganit do përfundoj, nuk është se jam kundër veganit. Është thjesht çështje teknike, në Shqipëri është, unë mundohem gjithmonë të evitoj edhe produktet nën produktet e kafshëve, por në Shqipëri është realisht shumë e vështirë. Dhe e them nga sinqeriteti që jam vegetarian, por dëshirën e kam që të kaloj të kjo sepse është akoma dhe më shëndetshme veganizmi. E kuptoj. Pra si që tham, ka pak persona të tillë. Në fakt, kur unë jam, do më thonë, le theme, kam ndjekur dietën vegetariane më pas vegane. Fillim ish fare, unë jam ndjerë shumë i vetëm. Ka qenë një nga vështirësit e mija në fakt më të mdhaja. Sepse nuk një... Qëftë edhe në familje, që të duke atu e enkas për... Po, ajo, okej, okay, po them edhe shoqëria, po këta dion, dikoj që ti referohesha, që ja një person që unë ne kam për para dhe duke qenë komplet vetëm, mendoja që, okej, okay, a jam mirë, apo jam në drejtim gabuar. Dhe me kalimin e kohës, fatmirësisht, shumë njerëz nuk e dinin që mund të ishin vegetarian. Për shembull, shumë njerëz nuk e hanë një lloj mishi apo 2-3 lloj misha, nuk kanë mishin fare. Thjesht nuk i kishin vënë vetes një emër që un jam që mund të qenë vegetarian. Ishin, por nuk e dinin. Gjatë kohës kam njohur shumë njerëz si puna këtyre. Mendoj që janë shumë njerëz në Shqipëri. Thjesht nuk janë të lidhur me njëri tjetrin. Fatmirësisht, unë me Arbin për shembull jemi njohur përpara apo me disa persona të tjerë. Domethënë, është një komunitet i vogël, është një komunitet i vogël. Nuk është aktiv në kuptime si thashë njëherë që t'imponohet që është personale. Por kjo është realiteti këtu dhe në. Shiko, është eksperiencë që duhet përqafuar si më gjërë, le të themi, sepse po flasim edhe ne në këndin e gatimit sugjerojmë, le të themi, receta shpeshherë vegetariane, receta të cilat janë të shëndetshme, ti shmangemi produkteve, le të themi, që ndonjëherë vuajmë nga disa smundje të caktuara, sidomos kardiovaskulare, dhe nuk e dim që të qenit vegan apo vegetarian mund të jetë një kurë shumë e mirë për të shmangur shumë sëmundje. Për shembull, persona të famshëm botëror i kanë thënë stop disa sëmundjeve vetëm se janë kthyer në vegan apo vegetarian. Ju falenderoj shumë që erdhët dhe suksese në vazhdimësi. Mund të jesh dhe vegan, mund të kemi herën tjetër vegan arbër. Herën tjetër mund të konvertojmë dhe ty në vegetarian si fillim. Ta fillim mes jam edhe unë. Faleminderit. Do të ndjekim në fund për ta përmbyllur hapësirën e sotme, mos i porton vegans në mbar botën. Veganët më të famshëm në mbar botën, një listë e përzgjedhur nga gazetaria Elda Lame. Falenderoj për insertet e sotme. Shihemi nesër bashkë në 8:35.
I vetmi president amerikan vegan ka qenë në të shkuarën i dhën pas ushqimeve të fast foodit, por dy ndërhyrjet kirurgjikale në zemër e bën të reflektoj seriozisht mbi mënyrën e të ushqyerit. Zgjedhja e tij për të bërë vegan ishte më tepër një nevojë se sa një dëshirë. Është vërtet një dëgjuese e mirë. Ajo diti ta dëgjonte edhe trupin e saj kur ankohej vazhdimisht për ushqimet e shpifura. Kështu u bë vegane aktoria. Ishte trupi që vendosi, jo ajo. Me qëra fjala, po trupi im çfar po përpiqet të më thot me këtë gusht të dyfisht. Veganizmi për hir të së vërtetës e ndihmoi Steve Jobsin të ngadalsonte rritjen e tumorit në pankreas, duke i zgjatur jetën. Por perandori Apple-it u tregua jo realist ku në vitin 2003 refuzoi një ndërhyrje kirurgjikale me pretendimin se dieta vegane mjaftonte për të kuruar. Aktoria me origjinë shqiptare u bë vegane pasi pa dokumentarin Pirun në vend të thikave, Forks Over Knives. E njëta gjë i ndodhi Russell Brandit dhe Ozzy Osbourne-it, ku shek të dokumentar bëhet vegan. Çdreshin është kjo, do një seancë egzorcizmi kulinar. I kafshoi veshin Holyfieldit në mes të ringut, ndaj të gjithë pandehnin se ishte mishngrënës. Po që në kemi gabuar, boksieri u bë vegan pasi, si pas ti, kjo lloj diete u ndjeshëm agresivitetin. Disa studiues në fakt thonë se konsumimi i mishit nxit te njeriu instiktet kafshorore. Interesante arsyeja pse supermodelja çeke zgjodhi të kthehet në vegane. Tepër e shqetësuar nga peshkimi pa kontrolluar, ajo hoqi dorë dhe nga mishi më i shëndetshëm, ai peshkut.